Hoqin dhe ruar, jemi në rrugën e drejt, në rrugën fise bilila. Mirë mbrëma Kumanova legendare. Seleksionimi na Tiran ndodhi në Alancë. Kjo është Alancë e pastrë. Për bashkëpartiakët e shantazhuar, hajdeni me bekimin e popullit. I nderuar kryetar Arbet Taravari, i nderuar ministër Aziri, të nderuar funksionar, deputet dhe antar të vërtet të Aleancës për Shqiptarët. Në fillim, ju faleminderit për pjesëmarrjen në këtë numër kaq të madh. U bën 11 muaj që jam ministër dhe ju siguroj që me gjithë turbulencat do të kthehem në këtë vend. Besoj se në 11 muaj treguar se si duhet bërë. Si duhet të luftoj një ministër për atë që beson dhe dëshiron të zbatoj në interes të pacientëve. Ki ishte qëllimi im kryesor dhe mendoj se arrita bashkë me kabinetin tim. Unë nuk ika nga problemet, por u futa në zjarë për të zgjidhur ato çështje që të gjithë po ikni. Më vjen keq që doli, që jo të gjithë kanë të njëjtin sinim si unë në këtë qeveri. Doli se BDI-a për mes ministrave të saj, nga të cilë varet shumë gjëra dhe zgjidhje, vendosi të politizohet deri në fund. Artan Grubi vendosi të shkojë kundër interesave të qytetarëve, pacientëve dhe punonjësve të shëndetësisë dhe të mbrojë interesat e tij personale partijake. Por kjo është ndryshimi mes atyre si unë që punojnë vetëm për zgjidhje dhe atyre që janë të interesuar vetëm për politikën. Më vjen keq gjithashtu që gjatë rrugës gjetën alat në disa antarë të Aleancës, por nga ana tjetër mund të them se tani më në fund është e qartë se cilët janë antarët e vërtet të Aleancës që punojnë me ndershmëri dhe që ndrojnë pas ideologjisë së partisë dhe cilët ishin ata që për hir të interesave personale vendosën për të luajtur me BDI-n në politikë. Aleanca për Shqiptarët tashmë është e bashkuar dhe më e fortë. Është e kushtu sepse në fund qytetarët dhe simpatizantët mund të bëjnë ndryshimin dhe të jenë të sigurt se nuk do të kenë kuaj të trojes të BDI-s që do të shkatrojnë parti. Por nuk do të flasë për politikën sepse sot doa që kujtoj ata që kam bërë në afatin tim të shkurtër, që mendoj se ka një rëndësi të madhe për pacientët dhe profesionistët e shëndetësisë. Le të shohim se çfarë kemi përfunduar dhe çfarë mbetet për të përfunduar. Luftova për të siguruar 1.117 punësime në sektorin shëndetësor, por bjetni, sepse BDI-a nuk i lejon ata, sigurova zgjidhje për garazhet në katin në qendrën klinike, por ka muaj që qeveria nuk i kalon ata. Luftova që të arrisë strogat e motrave medicinale dhe punëtorëve qërë shëndetësor, por ja që nuk i kaloi qeveria. Një kosisht propozova që të rrite rrogat e punëtorve në Ministrinë e Shëndetësisë, por ja që asë ki propozim nuk u miratoa. Në qeveri nuk miratohet dhe propozimi final për bashkimin dhe shumë iniciativa të qera të klinikave. Sa i takon asaj se çfarë bëra për ta 11 muaj, nuk do të jem modest të them se aplikova reformën në shëndetësin primare që lehtësoj pacientët, revidova listën pozitive mbas 15 viteve, siguruam mjete për barin trikafta që nuk e beson të askush, siguruam 650 senzor për më të dashurit ton për diabetik për fëmijë, smaguam buxhetin e pajisjeve për 3 herë. Në shkruan kontrat donacioni për qendrën urgjente internistike me triash që nuk ka ekzistuar asnjëherë në shëndetësinë e Maqedonisë, siguruan 22 ambulanca për të cilave planifikoi një për spitalin e Kumanovës dhe një për shtëpinë e shëndetit.
renovuam edhe shtëpinë e shëndetit në Kumanov dhe për herë të parë u theqim me shtëpinë e shëndetit në Likov. Siguruam transport me helikopter, diherritëm rrogat e punjosit shëndetësor dhe shumë projekte të tjera. Të nderuar, kjo është rezultati im dhe i kabinetit tim për 11 muaj, rezultat që në të gjithë e përgojon dhe në kanë zili. Hoqë nderuar, jemi në rrugën e drejtë, në rrugën fisë e bilin i lartë.